Banorët e Laprakës, pas Kuqanit dhe Shkozës, kanë shkuar këtë të premte pran Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë për të kërkuar informacion në lidhje me banesat që preken nga zgjerimi i Unazës së Madhe dhe mënyrën se si do të kompensohen. Ata qëndruan për më shumë se 2 orë në pritje, e pasi hartuan një kërkesë me shkrim, u njoftuan se do të mundësohet një takim me ministren Balluku javën e ardhshme. Zëdrime në fjalë, ju nevojitën 2 orë 30 minuta për të dhënë një informacion, për të thënë që ministra nuk është duke dalë në terren. Bëm një kërkesë me shkrim dhe javën tjetër tha nga e martë ose mërkura do ju mundësohet një takim me zonjën ministre, zonjën Balluku, për të marrë informacion se si do trajtohen ato banesat të cilat preken nga gjurma e Unazës së Madhe. Ku ti dhëm kurrizi, le të dalit protestoj. Kemi pagu taksa për 30 vite, jemi qytetar të rregullt. Nuk ka pse përdoret termi okupus. Po dalim me luftu me mbrojt banesën time, gjakun tim që 30 vite. Kryeministri ta gjen se kush e ka fajin, pse s'kan bën legalizimin. Defekti i letrave i legalizimit i janë të qeverisë, nuk janë fajton. Ne duam dëshpërimin ton. Ne duam të shpërndsohemi ashtu si çdo ko rregullorit një qytetari. Njoftimet mbi shpalljen e një VKM-je për shpronësimet e banesave të tyre kanë shtuar shqetësimin tek banorët, të cilët nuk janë informuar nga instancat përkatëse. Ndryshimet e fundit ligjore për shpronësimet parashikojnë kompensim vetëm për banorët e pajisur me certifikat pronësie, ndërsa për ata që kanë leje legalizimi dhe ata që nuk kanë asnjë dokument pronësie, nuk ka ende asnjë vendim.